Zona e Korçës njihet për kultivimin e masë të frutikulturës. E tashmë që ka filluar edhe vjelja e mollës, fermerët i friksohen faktit të mungesës së tregut, po ashtu edhe të mungesës së fuqisë punëtore. Syri Televizion ka udhëtuar drejt bashkisë Maliq në fshatin Gollobërd. Mungesa e krahut të punës është një ndër problemet aktuale që po përballen fermerët e zonës. Në pamundësi të gjetjes së punëtorve, fermerët kanë marrë përsipër të fillojnë vjeljen të vetëm. Të rinjt janë larguar drejt Greqisë apo Maqedonisë së Veriut, pasi të ardhurat janë më të larta. Nexhip Kelo është një 60 vjeçar nga fshati Pojan, i cili udhëton çdo ditë drejt fshatit Gollobërd, ku mbledh mollët. Sa e vështirë është për ju në këtë moshë të vini të punoni? Shumë. Jashtë zakonisht, po të veç jam me këto leka që marrëm këtu, të veç në dyqan nuk mund të marrësh një gjë për të ngrënë. Sa paguani? Nuk ka rënë. Po 15-20, sipas asaj këtu vetëm molla. Kurse ato punët e tjera janë dobë. Ndërkohë fermerët e kësaj zone shprehen se të rinjt janë larguar, duke u detyruar të punësojnë pensionist. Nuk ka punëtorë, të rinjt komplet janë në Greqi, punojnë punë sezonale. Po të shikosh punëtorët që kam unë këtu, janë mbi moshë 60 vjetë. Të pesë janë këtu vetëm njeri, janë mbi moshë 60 vjetë. Po pse nuk ka punëtorë, ku shkojnë? Për ikrë punëtorë, shkojnë në përqytet dhe në migracion. Fermerët thonë se veç mungesës së fuqisë punëtore, mungesa e tregut për shitjen e prodhimit po kthehet në kosto të shtuar për ta. Frigoriferi e kërkon me një çmim shumë të ulët nën kosto. E unë detyrohem ta marr ta fut brenda dhe kur ti vi rradha gjatë dimrit, po u shit, po se u shit, pasaj do ta marrim edhe, do ta hedhim për. Nëse dështojnë, zgjidhjen e kanë gati. Po seci shkovi e këtë vit, edhe ne do ikim.